Gjithë materialin e paraqitur në Raj 3, si pas ti një grup italo-shqiptar është pa prova dhe fakte, hedhin balt mbi suksesin e Shqipërisë. Rama thot se ka ikur koha kur Shqipëria paraqykoi dhe krerët e shtetit nuk reagonin. Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në detajin e orës 23 në ABC-n, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kryeministja italiane Giorgia Meloni vjen nesër në Shqipëri, ajo do të takohet me kryeministrin Edi Rama në Shëngjin, aty ku do të bëhet edhe pritja e parë për emigrantët që vijnë nga Italia. Kosto e lëvizjes e emigrantëve pritet kushtojë rreth 15.5 milion euro, gjë që është shpritur me kundërshtim dhe akuza nga opozita në Itali. Opozita protestoi sërish përpara bashkisë me të njëjtat thirrje për largimin e Rion Veliet pas incidenteve të erës kaluar. Protestuesit nuk hodhën molotov në drejtim të godinës, por dogjën goma. Protesta e radhës do të jetë më 10 qershor, ndërsa të njëjtën protestohet përpara parlamentit pas denoncimeve të bëra në Raj 3 nga ish zëvendës kryeministri Arati Arben Ahmetaj për lidhje të qeverisë me krimin. Në shenjë solidarizimi me kolegun e tyre të dhunuar Sokol Mëngjezi, por edhe për trajtimin e avokatëve nga politika dhe institucionet e drejtësisë, dhoma kombëtare e avokatisë vendosi të bojkotojë seancat gjyqësore për 3 ditë. Bojkotin në mbar vendin do të nisë të mërkurën dhe prej tij do të përjashtohen vetëm seancat e masave të sigurisë. NATO po bën gati planin në rast të një lufte me Rusinë, gjendur përballë presionit të rritje për armatime nga Ukraina. Shtetet Europiane të NATO-s po përpiqen të tërheqin në luftë Shtetet e Bashkuara. Pjesë e planit për zbarkimin e trupave të NATO-s do të jetë edhe Ballkani, nga ku mund kalohet në pjesën lindore të frontit. NATO po ndërton në mënyrë sekrete korridore tokësore për të nxitur trupat dhe forcat të blinduara amerikane në vijat e frontit në rast të një lufte të madhe tokësore evropiane me Rusinë. Është Europa e cila po tenton të tërheqë vendin më të fuqishëm të botës, në një luftë e cila mund të ndodhë edhe pas 2 vitesh, sipas zyrtarëve të lartë ushtarak norvegjez. Ushtarët amerikanë do të zbarkojnë në një nga 5 portet, mes tyre dhe portet e Ballkanit, dhe do të kanalizohen përgjatë rrugëve logjistike të planifikuara paraprakisht për të përballur me një sulm të mundshëm nga Moska, citojnë zyrtarë të ndryshëm për median britanike The Telegraph. Rrugët logjistike janë bërë një prioritet kyç që kur udhëheqësit e NATO-s ran dakord të përgatisin 300 mijë trupa që do të mbahen në një gjendje gatishmërie të lartë për të mbrojtur aleancën në një summit në Vilnius, Litani, vitin e kaluar. Në rast lufte, trupat amerikane do të zbarkojnë në portet holandeze përpara se të jemi në trenat që i transportojnë ato përmes Gjermanisë dhe në vazhdim në Poloni. Në rast të një pushtimi rus të NATO-s, trupat amerikane do të dërgoheshin në portin e Rotterdamit përpara se të transportoheshin drejt lindjes. Nëse forcat e NATO-s që hyjnë nga Holanda goditen nga bombardimet ruse ose shkatrohen portet e Evropës Veriore, aleanca do të zhvendos fokusin në portet në Itali, Greqi dhe Turqi, citon The Telegraph. Nga portet italiane, trupat amerikane mund të transportoheshin përmes tokës përmes Slovenisë, Kroacisë në Ungari, e cila ndan një kufi me Ukrainën. Planet ngjashme ekzistojnë për të transportuar forca nga portet turke dhe greke përmes Bullgarisë dhe Rumanisë për të arritur në krahun lindor të aleancës. Sakaj, shefi i shtabit të presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se përdorimi i armëve perëndimore për të goditur brenda Rusisë ishte një vendim mjetik që do të ndikonte në aviacionin taktik të Moskës dhe aftësinë e saj për të operuar në zonat kufitare. Kryeministri i Kosovës e quan situatë të montuar incizimin ku shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dëgjohet duke biseduar në serbisht me Milan Radojčić, organizatori sulmit terrorist i Banjskës. Megjithatë, Kurti kujdeset kujtoi se Kusari Lila nuk është antare e partisë së tij. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e quan situatë të montuar incizimin ku dëgjohet shefja e grupit parlamentar televizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, duke komunikuar me terroristin serb Milan Radojčić me ndërmjetësimin e ish nën kryetarit të kuvendit nga radhët e listës serbe Slavko Simić. Qytetarët e dinë se kush bashkëpunon në Kosovë me Radojčić, theksoi Kurti, i cili e ktheu vëmendjen tek nevoja për të rritur trysnin në mënyrë që ndaj tij të ketë akt akuzë në Kosovë dhe të arrestohet për sulmin terrorist të Banjskës.
Unë vetë nuk I kam dëgjuar, mirë po qytetarët e Republikës Kosovës e din se kush ka bashkëpunuar me Milan Radojqishin, edhe kanë shumë të qarë pse Milan Radojqishi I këtash e dikur ishte në kryeministri, për këtë zëdhënësi I subjektit ku unë jam kryetar, Lëvizja Vendosi Arlind Mandgjuka e ka dhënë përgjigjen e sakt e të qartë. Ajo është një situatë montuar dhe Milan Radojqishi këtë muaj I bën 9 muaj që ndodhët I lirë në Serbi dhe trysnia do duhet të ishte që në Kosovë të ketë akt akuz dhe të arresto. I pyetur sa do të ketë masa ndëshkuese ndaj mimoza kusari Lilës për komunikimin e saj me Radojqiq, Kurti tha se ajo nuk është antare lëvizjes vetëvendosje. Po e kuptoj që po përpiqeni të dramatizoni me çdo kusht disa sekonda prej një bisede që nuk e di si është marrë, ku është marrë, e si u pre e nga kush u organizua, por edhe njëherë unë jam kryetar I lëvizjes vendosje dhe mimoza kusore nuk është antare lëvizjes vendosje, edhe po të ishte antare lëvizjes vendosje, për këso gjëra shko komisioni brenda lëvizjes vendosje, nuk e ka vetë vendosja kryetarin diktator që merë vendime. Biseda e pretenduar mes mimoza kusari Lilës thuhet të jetë zhvilluar në qershor të vitit 2022, kur Radojqiq ishte përfshirë në listën e zez nga Shtetet e Bashkuara dhe u publikua nga media nacionale. Biseda zhvilluat në gjuhën serbe dhe në të ai që pretendohet të jetë Radojqiq I referohet bashkëbiseduesës me epitet përkëdhelës. Në të kaluarën kusari Lila e ka pranuar se ka folur me Radojqiq, por si pasaj biseda ishte zhvilluar në gjuhën shqipe. E furishme ishte kundërpërgjigja e Ramush Haradinaj për akuzën që u bë nga kryeministri Albin Kurti se ka pritur Radojqiqin në zyrë kur ishte kryeministër, duke hapur kështu edhe një debat moral se kush është njollosur më shumë nga kontaktet apo lidhjet me Serbinë. Haradinaj thotë se Kurti kërkoi partneritet me Radojqiqin, ndërsa e dinte se kërkoi nga policia e Kosovës. Ndërsa I shtron një pyetje të vjetër, ende nuk e përgjigjur në një pyetje shumë të vjetër. Pse vite pas lirimit tënd nga burgu më 17 janar 2004 në Dolç të Klinës u gjetë I mbuluar me batanie në makinë me agent serb Golub dhe Boban Dončić. Po të bje maska Albin shkruan në Facebook Ramush Haradinaj, më tej vazhdon duke thënë se Kurti nuk mund të fshihet më pas një patriotizmi që asnjëherë nuk e ka pasur. Po të vjen fundi Albin përfundon postimin kryetari I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Për disa nga çështjet më të nxehta të këtyre ditëve që nga debati që solli biseda telefonike me Radojqiq dhe deri tek aroma I lufte të madhe, ne do të flasim me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe drejtorin e Institutit për Studime Europiane, zotin Jeton Halimi. Zoti Halimi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për mundësinë. Atëre, zoti Halimi, në fakt do ta filloja pikërisht me çështjen më të nxehtë në këto momente në Kosovë. Duket se është nxehur skena politike me akuza dhe kundër akuza që nga publikimi I një pjesë të bisedës së kreut të grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila me krye terroristin Milan Radojqiq, por edhe akuzat nga ana tjetër të Ramush Haradinaj për Albin Kurtin, apo edhe vetë kryeministri që deklaroi se populli e di se kush ka bashkëpunuar me Radojqiq. Pyetja ime është, të gjitha këto janë për konsum të brendshëm në Kosovë, apo ka diçka të vërtet në të gjithë këto akuza? Po, si që thatë edhe ju, tashmë është mëse e sakë se veç që orkon e sakë ajo vitë në gjizime mes shefës grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosjes zonës Mimoza Kusari dhe krye kriminalit Radojqiq, dhe tashmë Albini mundohet të thjesht të falë apo të inskenoj këtë fjalim dhe e dinë nëse zoti Kurti sa ka qenë një ashpër me ish partit në pushtet dhe me zotin Haradinaj dhe jo rastësisht pikë ty në fyrjeve dhe pikë ty në linqimit që ka vënë zoti Kurti ish partive në pushtet dhe I ka marrë 51 vota të përqen dhe është bu kryeministri I Republikës Kosovës dhe tashë është viti zgjedhor dhe e di që do t'i kushtoj në vota dhe besoj që kam I kushtu edhe tashë kanë thonë që e ke kesh dikon paradite mas mërami edhe vetë dhe këtë Albin Kurti më nëtë me gjdo kësht me më hudhe apo me lujtë rolin e shurdusit apo me kamuflut të gjithë këtë farë loj farë qështin
që ka rrjedh, mund të ketë incizime tjera dhe çështjet halem më gjatë dhe t'jalojmë kohës për të vërtetuar. Dhe shtu tash është koha, tash him në vitin zgjedhor, tash vitin arshëm me kushtetut Republikës të Kosovës dhe në banë zgjedhet në janar vit kalun, dhe tash nga fundi korriket është zonja presidentit duhet të thirë partit edhe opozitën edhe partinë në qeveri, që të saktojnë da zgjedhje dhe tash si shpo dhjetë, zoti Kurti më veç që e kanë një frikën që më zëti arrijas 40% e lere më 50% dhe këto të gjitha mashtrimi që i ka bu popullatë të Kosovës atit o t'i këtheje në për të kesh dhe nuk mund të shkoj as të 40%, po tash jenë bind edhe opinionin Kosovë dhe në Shqipëri, në Maqedoni, se Albin Kurti ka qenë tipik mashtrus klasik dhe ka ardhë me populizëm dhe me rana dhe çdo sen tjetër që e ka linçukon tash pikthejnë atina. Qartë, zotë Alimi, duke me që përmëndët presidenten Osmani, sot kryeministri Kurti, duke përgjigjur interesit gazetarve pas shpërthimit të presidentes për mos koordinimin me styre për letrën zotuese për zbatimin, hartimin e draft statutit të asociacionit, deklaroj se Kurti i quan të tejkalueshme me dallimet me styre. Pyetja ime është, flitet vetëm për qasjen ndaj ndërkombëtarve apo palët tashmë janë ndarë nga njëri tjetri? Unë mendoj që të zotë Kurti tash e lunë në rolin e qëtësusi se din si vjen rreziku edhe nga zonja Osmani se ka marveshje me të dhe është në bashkë ministrat e zonjës Osmani të listës saj dhe unë mendoj që tash e ka nuhat zotë Kurti dhe është një i nuhat sa në shumë lartë dhe mundet edhe të nëse shkojnë këto konfliktet mes zonjës Osmani dhe zotë Kurti mund të tërqoj qeveri zonja Osmani, jo zonja Osmani, saj president, për ish partija saj, dhe unë mendoj që këtë zoti Kurti bën një loj, edhe me zonjën Osmani, po edhe me Amerikanët dhe Evropianët, si që jemi na kryenësia e Kurtit, për mos qurje në statutin e zajednicës, si që shumë të zoti Kurti sa ishte në opozit, apo asociacionit të komunarës sërve, e kemi penalizime mos pranim në Kosovë në këshillën Evropës dhe vetëm edhe ajo i ka mbet zajednica për mës të bërë dhe e ka ditë shumë mirë që zoti Kurti o pun obligim shtetënor dhe ligjor i Republikës Kosovës se duhet të aboj pa marë parasysh a o zoti Kurti në qeveria po në kusht tjetër dhe këtë takimi me kretarin PDK-s zoti Memli Krasniqi është një shaj shumë e qartë se në zgjedhjet e ardhshme të pa marë prasë kush dhe të fitë gjithë dhe të pritit të bët një qeveri mes levizit dhe vendosje dhe për të këst dhe këtë të shkojë qështja edhe zonjës mundot të djegë edhe zonjën Osmani si shdi në Albin Kurti, po këtë kjallojmë kohës dhe redhojës në opinjës si shpër shkojnë në sandë dhe unë mendoj që një Albin Kurti i tilë në fitus në zgjedhjet e ardhshme prapë se prapë vetëm do të hu popullin e Kosovës dhe asesi Kosovës që të fitoj dhe ashtë ma pak me një kryeministër si til tipik mashtrues dhe klasik si ishte zoti Kurti dhe përshirë rezultatet që Kosova ka ngjesh në çdo aspektin e saj. Qartë, si në ekonomi, si në ekonomi, shëndetësi dhe në sundimin e ligjit. Qartë, zoti Alimi, ka një tendencë të kryeministrit Kurti për të qenë prezent edhe në vëndet tjera shqipfolë, se tentojnë në Shqipëri pa sukses, më pas në Maqedoninë e Veriut dhe tashë në Luginën e Preshevës, duke bërë tifo në një mënyrë për një prej partive shqiptare atje. Pyeta ime, cili është objektivi ti? Po, e thatë shumë mirë, në Shqipëri është da shumë zgjënjë, në Maqedoni u mundua të bë një përqarë, atë edhe të bë një vlavë rase dhe atje e mëndoj me një fakir të tira të livizët dhe vendohë Zoti Qoku atje që është borë një deputet me zërë dhe vend që të botë shqiptarë në Republikën e Maqedoninë së Veriut dhe dihet shumë qartë se vitet e 90-ta që në Republikën e Maqedoninë së Veriut atje nuk është folë asë shqipë dhe me Zotin Ali Ahmeti dhe partin e ti jënë shumë të arritura dhe ka shumë rrugë shqiptarë, jënë universitetet shqiptarë dhe
një pjesë e madhe edhe Kosovës, edhe Shqipërisë studiojnë atje në shumë fusha dhe unë mendoj këtë zotë Kurti ja ka buar gatin vetëm Rusisë dhe Rusisë dhe unë nuk e shoh një arritje madhe të partisë që u zhbon në koalicion me BMRO-n, siç dihet, BMRO-ja çaj BMRO-sh që e ka bo shkupin me atë bustën atë përmendore dhe ishte partia Ali Ahmeti që e stopoj me LSDM-n dhe e shtini mashtërinë në NATO dhe tash kjo partia e BMRO-s dhe bazalet e ti që ka një në qeveri di shumë qarë se ja ka bo edhe një argat shtes Rusis dhe mund të krijojë një konflikt atje si shdit BMRO-ja edhe publikisht edhe tashmë presidentja e zgjedhur atje Zonja Silanjovska, ajo edhe thash shumë qartë që në Republikën e Maqedonisë nuk e përmende emrin kushtetues në marrëveshjen e presës që është bërë dhe pat një notë protest dhe kryeministri grek, po edhe tash kryetari BMRO-s, një nacionalist si është Mickovsi, dhe edhe ai thotë që unë nuk do të ta përdore emrin kushtetues të Republikën Maqedonisë së Veriut, po vetëm Maqedonia di shumë qartë se atje nuk do të ketë rahati, po vetë do të ketë pështjellime dhe vazalet e tyre që kanë një qeveri do të marrin do lloj ato benefitet dhe asësi të shkojë koha në favor të shqiptarëve atje, siç ishte kohën e fundit. Qartë, vizita e kryeministrit të Kosovës në Turqi, por edhe në fabrikën e prodhimit të dronëve. Si pas jush, a është ky një mesazh që për vendet që dëshirojnë destabilizimin e Kosovës? Unë mendoj që zoti Kurti ka shkuar atje më shumë të vojë populizëm dhe ti merr një kohë kredi diçka tjetër siç din Kosova me dështimet e kryeministrit zoti Kurti e din shumë mirë ku është në sanksione e të jë dhe gjithë këto populizma i bën vetëm dhe ndrukojnë dhe është lëvizja e radhës që mundohet në Batrën, në Mitrovicën e Veriut atje për të hapë udhën, për të hapë urën dhe pa o bo koordinim me këforin për matjen e sigurisë e ditë si pas të rezolutët 1244 për gjithë për sigurinë Kosovë është këfori, masandej policia Kosovës e Oleksë dhe pa koordinim me këforin dhe pa u bu një vlerësim i çështës sigurisë, më ndohë zoti Kurti të bëj hapin e urës, ajo është e mirë se orë hapja, por nëse çka batutje, nëse do të ketë viktima, gjakderdhe, nuk na vyn neve ajo urë, as të hapët, as për kurgjo, mas pare du të koordinohemi me këforin, policinë Kosovës, agjensinë inteligjente të bëjmë vlerësime të thukta, se nëse hapët ura, a do të ketë pasoje në njerëz se atje, zoti Kurti, kur do të ketë loj si shishin rastin bashkë zote kurt nuk ishte atje po ishte në shtarë të këforë të nënduar policia Kosovës atje e u lekësit që ka dhonë vetë të mandat dhe asëse zote kurt atje po jëmë populata shqiptare sërbë dhe minoritet tjere që pësojnë atje dhe në tash është koha për qëtësim dhe për realizimin e gjitha marveshe si nga zote kurti po dhe nga Serbia dhe mos të lojnë hapsir asë të njërës dhe të fillojnë nga bara dhe mos lujnë me zjarin se edhe ushtarët e këforit kanë familjar, kanë prind dhe nuk dojnë që pëmi të tyra të kjo këthejnë në sanak në familje të tyre. Zoti Alimi, qeveria Kurti u zotua se do të hartonte pra draft statutin e asociacionit për komunat me shumicë serbe në Kosovë. Pyeta ime është pse po zvaritet zbatimi i saj prej zgjedhjeve europiane të qershorit, prej zgjedhjeve presidenciale në SBA në nëntor, prej zgjedhjeve në Kosovë, pra po pritet një konfigurim i ri i palve në tryezën e dialogut, apo jo? Po, ashtu shumë mirë, e thatë ju, po e kanë pritë edhe Amerikanët, edhe Europianët zoti Kurti për mbi një vjetë të gjysë për të avërë atë statutin e asociacionit apo zajednicës si e shuqin Albin Kurti sa ishte në opozitë, dhe zoti Kurti nuk qej gatshëm për me bëni statut dhe ishin Evropianët me Amerikanët që ja dhanë të gatshëm statutin dhe që na dhe është bo për juristave matë mirë a statut dhe prap zoti Kurti nuk e dërgën gjëgatë të kushtetuese vetëm me një sen se dinë se dëdigjet politikisht nëse e dërgën draft statutin
asociacionit të komunatorve apo zajednicës si që qënë që zdojtë kurti, ashtë asos të tepër që përpërsërit dhe vetëm kjo karem i kam betë dhe vetëm kjo i kam betë në dritë pa dalë me bu populizm gjatë fushatës. Se zdojtë kurti dhe me bu populizm të madhë dhe e dhe më tash populata edhe në Kosovë e ka kuptu edhe në Shqipëri që zdojtë kurti ka qenë një populist dhe një mashtrus dhe asëse nuk i të gjitha premtime, sa ka qenë opozit, asë të njërën që ka mbojtë. Ka thonë, zoti Kurti, unë nuk dhe të shkoj në bisedime nëse s'kërkën Serbia fole. Nuk dhe të shkoj në bisedime, po apo kjo. Dhe të gjitha i ka shkel dhe prap mundohet të bëj dhe me këtë draft statut. Zoti Kurti, jo rasisht, nuk e ka dërgun që këtë kështetuse. Qartë. Zoti Kurti e ka dasht draft statutin, masi si të fitoj zgjedhjet, edhe njerë, dhe të cilët si sultan që me thonë edhe dëshkrujnë historianët dhe ETJ që unë i fitoha prap zgjedhjet dhe këtë e nuhatën shumin Amerikanët dhe Evropianët dhe nuk i lanë hapësirë dhe e izoluan dhe tash jemi këtu ku jemi dhe zoti Kurti prap mënot me populizma edhe me kësi loj vizita në Turqi me shkrimtarin Pamuk dhe në vizitat e atyne vër që i në shkuj kanë bodhë dhe mënot që hukë kajën dhe në mos të bodhë e madhe për tjeshtë që ka bohaj dhe që është të bëtë qeveria tina. Zotë Elimi, pyetja e fundit shumë shkurt ju lutem për efekt minutazhi. Evropa duket se po bëhet gati për luftë, të paktën Norvegjia ka deklaruar se NATO-s do t'i duhet 2 vjet përgatitje për të përballur me Rusinë. Madje pjesë e NATO-s do të jetë në një studim edhe Ballkani, ku do të jetë pikërisht Ballkani pjesa lindore e frontit. Sipas mendimit tuaj, ju jeni ekspertë marrëdhënieve ndërkombëtare, lufta për plasja me Rusinë duket e pashmangshme në këto momente dhe sa preket Kosova pra pikërisht nga kjo gjë? Unë mendoj që këto instrumentat të Norvegjisë që ka thonë duhet të bëhet një lloj para përgatitje, unë po mendoj që këto është mes politikës së Rusisë dhe tash aleatit të Kosovës shëbase, tash Rusia një farë formësh ka filluar të lyp negociata dhe me një farë dhe qëtësimi apo një farë stopimit të luftës dhe një kësisht të djekë Sërbin në këtë këndën e vetë dhe të shtetë të parane Kosovën, shtetë të pavarë sëvranë dhe të kthejnë nga andena dhe balkonit të mbyllët me qëtësi dhe me pa një konflikt dhe ta shto këtu ma qëtërinë se veriti ka një parti ultranacionalishtë si Jahop Rusis edhe një vrim tjetër që mund të ketë një konflikt dhe une nuk besoj që do të ketë luft mes Rusis dhe NATO, po une mendoj që këtë do të bëhet rendi i ri, po në mënyrë të step by step, hap pas hapi dhe Serbia mund të ketë sfidën e vetë që më në fund duhet të prani Kosovën shtetë pavarur dhe sovran dhe Rusia e lënë deri minutën e fundit që thotë une nuk mund që atë bëjmë ma shumë dhe une u pa luftën këndena dhe edhe të skiqarë pepërë në Kosovën se gjdo sen që atë fitohet me luft më nuk thejet edhe me të drejnë ndërkëmtarë dhe me gjitha dhe Kosova shteti pavarë sovranë është i njoftë përmi 100 shtetë dhe edhe Rusia edhe Serbia se Kosova më nuk mund të kthehet në thetrën e Serbisë apo do një rënd tjetër dhe këtë jënë vesh politika dhe nuk besoj që do të ketë luft mes NATO-s dhe Rusis. Zotë Alimi, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit orës 23 në 2 sene. Faleminderit për mësi, natën e mirë. Dhegemi një spot të shkurt të publicitar për të rikthyer përsëri në studio.
Xhelozi për suksesin e Shqipërisë i konsideron kryeministri Rama dy investigimet e Rai 3 ku gazetarët italian sollën dëshmi për lidhjet e krimit me politikën. Pjesë e këtyre dëshmive ishte edhe Arben Ahmetaj, ish numri 2 i Ramës, të cilin kryeministri nuk e përmend me emër. Akuzat e ngritura në reportazhin italian Rama i quan të pabazuara në prova dhe pas një vlerë ligjore. Pasi replikoi italisht për reportazhin e parë dhe dha intervistë për episodin e dytë të investigimit të Rai 3, kryeministri Edi Rama, me anë të një video të regjistruar ju drejtua qytetarëve shqiptar, foli gjatë për balë të hedhur ndaj vendit tonë, pasi, siç u shpreh ai, nuk ia falin dot Shqipërisë suksesin e arritur vitet e fundit, me publikun vendas ndau për jetimin e tij personal, duke e vendosur veten në pozicion mbrojtës përballë sulmeve që sipas tij nuk janë vetë të mdaj posi që mban, por prek edhe popullin shqiptar. Është një sulm mbi emrin, mbi nderin, mbi flamurin ton kombëtar, mbi çdo shqiptar dhe pik. Kush e bën, duhet ta mësoj se koha ku shtetit shqiptar, qeveria, kryeministri i Shqipërisë, rrinin si skutha, që bënin të fortin këtu me doptit, dhe të menderosurin para të huajve, ka vdekur. Ndër dëshmitë e sjella nga investigimi italian ishte dhe ajo ish zëvendës kryeministrit Ahmetaj, që tregonte për takimet të krerëve të mafias me shefin e qeverisë në Pallatin e Pushtetit. Rama nuk ja përmend emrin ish bashkëpunëtorit të vet, por me skanimin e personazheve që folën në emisionin Report, kundër tij synon të bindë shqiptarët se akuzat nuk janë të besueshme. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figura të errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat. Një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAKU, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë. Emrat e denoncuar në investigimin mbrojti u trajtuan si personazhe negativ të shfaqjes, deri te personalitetet politikës dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë, apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt akuza, dyshime pa asnjë lloj fakti. Kryeministri flet për investigimin italo-shqiptar, nga një anë justifikon emisionin dhe gazetarin italian që intervistoi në zyrën e tij, por nuk fal politikën në Tiranë që sipas tij ka prodhuar këtë material. Asgjë të pakontestueshme logjikisht nuk ishte aty dhe lëre pastaj të vlefshme juridikisht nga ky pseudo investigim italo-shqiptar, po u mbar smali për të pjellë gjimi. Me justifikimin në fund se prova s'ka, po ka akuza. Rama kërkon nga qytetarët që të ndëshkojnë me vot autorët shqiptar të këtij investigimi, siç ish Uanai. Mos i falni më. Braktisini përgjithnjë në vetminë e ujrave të zezat politikës të tyre. Shumica që i ka braktisur prej kohësh duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me vot në ditën e afërt gjykimit popullor. Pretendimin e kryeministrit Edi Rama se emisioni i Rai 3 është eksportim nga Shqipëria dhe produkt italian, Sali Berisha e quan thjesht mashtrim. Nga arresti shtëpiaku foli përpara mbështetësve të tij, kreu i rithemelimit, deklaroi se Rama është goditur moralisht nga investigimi i Rait. Sipas tij, narkoshteti nuk e solli televizionin italian, por vet kreu aktual i qeverisë. Sot me gjuhë ordineri Edi Rama i goditur moralisht për vdekje, kërkoj të paraqes dokumentarin e Rait si eksport të Tiranës, si produkt apo eksport i opozites shqiptare. Ky është një mashtrim i madh sa vetë mali i dajtit. Narkoshtetin në Shqipëri nuk e solli Rai 3. Nuk e solli, e vërteta është, as mafia siciliane apo ndragheta Sacra Corona Unita. Por narkoshtetin në Shqipëri e solli vetëm dhe vetëm Edi Rama me kriminalët e tij. Dhe me narkoshtetin instalimin e tij
Edi Rama, kreu, krimin e dytë më të shëmtuar në historinë e kombit shqiptar, pas atij të parit, që te i kalon çdo krim dhe mënzyrë kombëtare dhe që lidhet me shpopullimin e Shqipërisë, largimin, si pas Eurostatit, nga viti 2014-2022, të mbi 1 milion shqiptarve krim genocidal ky ndaj kombit ton që lidhë dhe është vepra më zezë e një pushtuesi në historinë tonë kombëtare. Fjalët e kryeministit sollën reagimin e Gazvend Bardhit, kreu i grupit parlamentar të PD-s pohoi se shefi i qeverisë i ikën të vërtetës me fjalë boshe. Vetëm një mafioz mund të marrë guximin që të mbrojë krimin organizuar dhe të sulmojë median, shkruan Bardhi në rrjetet sociale. Deputeti demokrat thot për Ramën se ka bërë Shqipërinë parajs për eksponentët e rrezikshëm të krimit. Investigimi mediave ndërkombëtare ka të bëjë vetëm me ty dhe mafiozët e tua, s'pak me imazhin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, po on Bardhi, duke replikuar ndaj pretendimit kryeministrit se këto investigime vijnë pasi Shqipërisë nuk ja falin suksesin e viteve të fundit. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni vjen nesër në Shqipëri. Kjo vizitë e saj është konfirmuar nga qeveria italiane dhe konfirmohet se Meloni do zhvillojë një vizitë përbashkët me kryeministrin Rama në zonën e Gjadrit në Lezhë, aty ku do të ndërtohet edhe një prej qendrave të pritjes e migrantëve. Marrëveshja parashikon ndërtimin e dy strukturave me shpenzimet italiane, njëra për procedurat e zbarkimit dhe identifikimit në portin e Shëngjinit, tjetra në një sipërfaqe prej 77.000 metra shkatror në Gjadër në pritje të miratimit të kërkesës për azil ose urdhrit të dëbimit. Marrëveshja ka një vlefshmëri prej 5 vitesh me një mundësi rinovimi. 200 emigrantët e parë të cilëve ju është refuzuar kërkesa për azil në Itali pritet të vinë në arkun kohor midis 15 shtatorit dhe 15 dhjetorit, të paktën kështu raportojnë mediat italiane. Kosto e lëvizjes e migrantëve do të kushtojë rreth 15.5 milionë euro, shumë e cila ka marrë kritika të forta nga opozita italiane. Në shenjë solidarizimi me kolegun e tyre të dhunuar Sokol Mëngjezi, por edhe për trajtimin e avokatëve nga politika dhe institucionet e drejtësisë, dhoma kombëtare e avokatisë vendosi të bojkotojë seancat gjyqësore për 3 ditë. Bojkoti në mbar vendin do të nisë të mërkurën dhe prej tij do të përjashtohen vetëm seancat e masave të sigurisë. Vendimi u mor me shumicë votash nga Këshilli i Përgjithshëm i Dhomës Kombëtare të Avokatisë gjatë një mbledhjeje të jashtëzakonshme të saj. Kjo dhunë ishte e përshkallëzuar dhe finalizuar dhe aspiruar nga një sër trajtimesh që janë bërë komunitetit të avokatëve dhe profesionit të avokatëve. Në shenjë solidarizimi për kolegun e tyre të dhunuar Sokol Mëngjesi, por edhe për trajtimin e avokatëve nga politika dhe institucionet e drejtësisë, dhoma kombëtare e avokatisë vendosi bojkot të seancave gjyqësore për 3 ditë, duke nisur nga e mërkura. Përjashtohen për të hyrë në seanca gjyqësore të gjithë avokatët që do shqyrtojnë çështjet lidhur me masat e sigurimit. Për të gjithë avokatët që do vënë në procese gjyqësore, civile apo penale jashtë këtij rrethi çështjes, që cilët neve lejuam, do të konsiderohet shkelje e rëndë dhe disiplinës dhe do të i referohet direkt, do të angazhohet dhe do vjen në lëvizje komitetit disiplinor duke marrë masën deri në heqjen e licencës. Në mbledhjen e jashtëzakonshme të Këshillit të Përgjithshëm të Dhomës Kombëtare të Avokatisë, kreu i dhomës drejtoi gishtin e akuzës ndaj atyre që sipas tij janë shkaktarë të situatës. Kush më shumë, kush më pak? Segmentet e politikës etiketoi qëndrimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve në trajtimin e diferencuar dhe pa profesionalizëm, integritet dhe pavarësi profesionale në gjykimin e çështjeve, etiketoi si shkak të dhunës dhe të gjithë kësaj situate edhe institucionet drejtuese të gjyqësorit, siç janë Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Një qëndrim kritik i shkon edhe misionit të Bashkimit Evropian. Avokatët shprehen rezerva për reformën në drejtësi, duke pretenduar se drejtësia e re është diskriminuese ndaj komunitetit të tyre. Në të njëjtën mbledhje, Këshilli i Përgjithshëm ngriti një komision që do të përgatisë një platformë për dërgim në Komisionin e Ligjeve me propozime për ndryshime të ligjit për avokatët në lidhje me ecurinë e proceseve gjyqësore.
Krye negociatorja Majlinda Dhuka raportoi në kuvend në Komisionin për çështjet evropiane se në çfarë faze ndodhet Shqipëria në rrugën e integrimit. Por ministja e shtetit, përveç se me opozitën u përball me kritikat e deputetëve të majorancës për mungesën e transparencës dhe mbylljen e këtij procesi. Transparenca është kryefjala e Bashkimit Evropian në çdo proces të integrimit të Shqipërisë. Por krye negociatorja Majlinda Dhuka, një herë është ministre shteti, nuk e ka pikë të fortë këtë aspekt, jo vetëm në raport me median, por as me kolegët e saj të majorancës. Një mbyllje që deputetët socialistë ja evidentuan në një prej takimeve të ralla që patën mundësinë ta zhvillojnë më të në Komisionin për Çështjet Evropiane. Unë është hera e dytë që shikoj në raportim krye negociatorë, ndërkohë që pretendoj ta kisha shikuar për herë të pestë, duke pas parasysh që 18 muaj. Ky proces është konsideruar në mënyrë hermetike nga ana e qeverisë. Nuk kam humbur asnjë rast kur kam patur një kërkesë për të qenë prezencë në komision. Shqipëria ende nuk ka hapur kapitujt e parë të negociatave, por ministrja Dhuka deklaroi se vendi është në miljet e fundit para antarësimit në Bashkimin Evropian. Kolegët e saj të partisë u detyruan ta ulin me këmbë në tokë, duke e prezantuar me realitetin. Problemet me administratën publike të evidentuara edhe në raportet e Brukselit ishin një shembull. Nuk ka nevojë të jesh deputet i parlamentit, ministër, kryeministër, ta kuptoj që administrata publike është në nivele për të ardhur keq. Nuk ndajt njëti mendim me ju që administrata shqiptare është për të ardhur keq. Problemi i administratës shqiptare është se problemi është se është frut i shoqërisë shqiptare. Edhe i gjithë procesit se si administrata formsohet dhe jo domosdoshmërisht kemi zgjedhur rrugën e dur për ta bërë këtë gjë. Nga njëra anë Dhuka këmbgul se shërbimet ndaj qytetarëve shqiptar janë në të njëjtat nivele me ato që marrin qytetarët evropian, por nga ana tjetër kërkon ndihmë në kuvendit për të reformuar administratën publike, duke dalë në shtek të kërkesës së Edi Ramës për ngritjen e komisionit antikorrupsion. Është i domosdoshëm tani roli i kuvendit të Shqipërisë për të drejtuar punën nga të tre pushtetet për të zbatuar rekomandimet mbi kriteret e antarësimit në Bashkimin Evropian. Momenti është tani. Ky nuk është një ushtrim dhe kjo nuk është një detyrshpie që hajde të shkruajmë disa masa në një plan që të ngjajnë bukur. Në fund të ditës këto duhet të zbatohen. Për ta bërë më konkret diskutimin kundër korrupsionit, deputeti i Partisë Demokratike Kreshnik Qollaku solli në komision akuzat e Arben Ahmetaj ndaj Edi Ramës, Majlinda Dhukës i erdhën në ndihmë anëtarët e tjerë të majorancës. Sa e ndihmojnë qeverinë shqiptare? Akuzat e një ish zëvendës kryeministri, kashi kryeministrit për lidhje me mafinë dhe me krimin organizuar dhe trafiqet ndërkombëtare të drogës? Unë mendoj që nuk është e lidhur drejt për drejt me çështjet e integrimit evropian. Për çështjet që kanë të bëjnë me drejtsinë shqiptare, Partia Socialiste e Shqipërisë ka deklaruar publikisht që nuk ka asnjë koment. Pyetjet të cilat janë me fjalë gazetash apo pa baza dhe pa fakte, të mos i ngrejnë një komision tillë. Duhet prokuroria dhe SPAK-u të gjejë faktin dhe në rast se provohet e drejt fakti, merret i pandehur kryeministri. Në rast se shpiv ish zëvendës kryeministri, shtohet akuzat për zëvendës kryeministrin. Por pa bazë, sikur kjo asgjë s'ka ndodhur, ju nuk mund ta kaloni këtë histori. Opozitarët u mblodhën përsëri përpara Bashkisë së Tiranës duke kërkuar largimin e kryetarit Erjon Veliaj, ndryshe nga protestet e mëparshme, këtë herë nuk u hodhën Molotov. Organizatorët kishin ndryshuar skenar duke tentuar të digjnin disa goma. Fillimisht policia tentoi të bllokonte një veprim të tillë, gjë që u cilësua si provokim nga protestuesit. Mbështetësit e rithemelimit të Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë protestuan edhe këtë të martë para Bashkisë së Tiranës. Qëllimi edhe këtë herë ishte po i njëjtë, dorëheqja e Erjon Veliajt, por skenari ishte ndryshe. Tubimi duke se do të ishte i qetë, pasi opozitarët shpalosën një sër posterash duke kthyer sheshin para bashkisë në galeri arti. Përveç pankartave dhe posterave, opozitarët para policëve vendosën dhe disa goma të përdorura dhe një çantë të mbushur me shishe me benzinë. Në datë 28 maj, javën e kaluar, ndërkohë që qytetarët protestonin këtu kundër vjedhjes, kundër korrupsionit, për më shumë shkolla, kopshe e qerdhe, Erjon Veliaj paguan të kompaninë e ti. Për çfar do thoni ju? Për një pun të pakryer, Erjon Veliaj, vetëm këtë javë që kaloi,
ka paguar 810.000 euro për inceneratorin që nuk ekziston. Akuzat e Blind Kalliçi dhe Toni Kërcënuesi i tij duket se nxiti protestuesit që të tentonin dezin e zjarrit. Pavarësisht ndërhyrjes së policisë, sërish gomave ju vu zjarri dhe godina e bashkisë u mbulua nga reja e zeze tymit. Ku po shkon droga sot? Po shkon nëpër shkolla, po shkon tek ruar, të nderuar miq, të nderuar efektiv policisë. Jo ndonë sepse motivacioni i qeverisë është kokaina. Pas fillimit të parë të arritur, opozitarët tentuan dheqjen e gardhit metalik, por tentativat e tyre nuk rezultuan të suksesshme. Me premtimi se protesta do të përshkallëzohet, opozitarët u larguan drejt celisë së Partisë Demokratike, ndërsa sheshi para bashkisë u konsiderua edhe njëherë si skenë krimi nga autoritetet. Tetë punonjës të policisë së aeroportit të Rinasit janë lënë masa sigurie arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje pasi lejonin kalimin e personave që e kishin të ndaluar të shkonin në BE. Kalimi bëhej kundrejt shumave të caktuara të parave. Një skem korruptive është zbuluar nga agjencia e mbikëqyrjes policore në radhët e policisë kufitare të Rinasit. Janë vendosur masa sigurie, arrest shtëpie për tre efektiv, katër në gjendje të lirë, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. E gjithë skema ka për personazh kryesor Eneo Sulejmanin, rikujtojmë edhe një herë ku në mars të këtij viti ai tentoi të ikte agjentëve të antidrogës dhe transportonte 1 kg kokainë në automjetin e tij në rrugën e Kavajës. Pas zbërtimit të celularit të tij, por dhe lidhjeve që ai kishte me një tjetër efektiv të arrestuar, tashmë Briken Terziu, u kuptua se kishte edhe një skem korrupsioni, skem e cila funksiononte në aeroportin e Rinasit. Sipas tabulateve telefonike të zbardhura në telefonin e Neo Sulejmanit, duke qartë ose është parë dhe është verifikuar se nëpërmjet efektivit Briken Terziu, ai zotëronte dhe një kompani autobusësh e cila shkonte në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, por u kërkonte Briken Terziu të merrte informacione për qytetarë të cilët do t'u thonin ose qytetar të cilët donin të shkonin në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian nëpërmjet sistemit Teams Shihej, nëse këta qytetarë plotësonin kushtet dhe ishin mund të kalonin kufirin. Dhe më pas kundrejt pagesave të cilat varionin nga 50 deri në 500 euro, Eneo Sulejmani u tregonte klientëve të tij se cilat ishin sportelet që duhet kalonin pas që mos kishin probleme në pikën kufitare të Rinasit dhe të kalonin edhe pse ata mund të kishin ose mund të ishin të deportuar. Kjo skem të paktën sipas policisë dyshohet se ka vijuar që prej marsit të vitit 2022 deri në mars të vitit 2023, megjithatë hetimet vijojnë pasi janë të përfshirë mjaft efektiv të policisë kufitare, ndaj dhe janë marrë masat nga ana e gjykatës, masa arrest shtëpie, por dhe hetim në gjendje të lirë, ndërkohë që hetimet vijojnë edhe në pjesë tjetër sporteleve të kufirit të Rinasit. Shtetet e Bashkuara kërkojnë mbështetjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për planin e paqes në Gaza, propozuar nga presidenti Biden. Ambasadorja në OKB-u paraqiti anëtarëve të tjerë një rezolutë, por ende është e paqartë nëse Izraeli do të pranojë propozimin. Netanyahu i duhet të bindë ministrat e ekstremit të djathtë që kërcënojnë rrëzimin e qeverisë. Shtetet e Bashkuara i bëjnë thirrje Këshillit të Sigurimit në OKB të mbështesë planin me tre faza, të njoftuar nga presidenti amerikan Joe Biden, që parashikon fundin e luftës gati 8 mujore në Gaza, lirimin e të gjitha pengjeve dhe dërgimin e ndihmave masive në territorin e shkatëruar. Ambasadorja amerikane në OKB Linda Thomas Greenfield tha se SBA kishte paraqitur një rezolutë e 14 anëtarë të tjerë të Këshillit për mbështetjen e propozimit. Njësër liderësh dhe qeverishe kanë përqafuar planin dhe ne i kërkojmë Këshillit të Sigurimit t'i bashkohet atyre në thirrjet për implementimin e ujdis, pas një vonesë dhe pa kushte të mëtejshme. Draft rezoluta e shkurtër e parë nga disa media amerikane, mirëpret planin e njoftuar nga Biden në 31 maj,
dhe i bë thirrje Hamasit ta pranojë atë plotësisht dhe ta implementojë pas një vonesë. Në të nuk përmendet pranimi ose jo nga Izraeli. Grupi militant që drejton Gazën ka thënë se e sheh pozitivisht propozimin, ndërsa sa i përket pozicionit izraelit, ka raportime kontradiktore. I gjendur mes dy zjarreve, presionit aleatit më të ngushtë Shëbas dhe ministrave të ekstremit të djathtë që kërcënojnë të rrëzojnë qeverinë nëse pranon armpushimin, kryeministri Benjamin Netanyahu ka lëshuar deklarata jo fort të qarta gjatë këtyre ditëve. Teksa sinjalet që vijnë nga Tel Avivi sugjerojnë se ai është drejt pranimit të planit. Kryeministri kujdeset të theksojë në deklaratat publike se qëllimi i tij për të shkatëruar plotësisht Hamasin nuk ndryshon. Sipas mediave lokale, Netanyahu ka thënë ministrave ultranacionalist se propozimi i Biden e përfshin qëllimin për shkatërimin e Hamasit. Ai tha Komisionit për Punët e Jashtme dhe të Mbrojtjes në Parlament se Biden nuk i kishte ofruar të gjitha detajet e ujdisë. Ardhmja për Gazën mbetet shqetësimi kryesor për Joe Biden. Në një intervistë për prestigjiozën britanike Times, shefi i shtëpisë bardhë dhe i ahoqi Tel Avivit barrën e përgjegjësisë së vrasjes së civilëve, por në të njëjtën kohë përforcoi denë zgjidhjes së konfliktit me krijimin e shtetit të Palestinës. Është e pasigurt nëse Izraeli ka kryer krime të mirëfillta lufte në rripin e Gazës. Kështu është shprehur presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden për prestigjozën britanike Times. Që në fillim të luftës, citon Times, administrata e Joe Biden e dinte se Izraeli po shkelte rregullat e luftës. Ndërkohë, shqetësim për Biden mbetet periudha e pas luftës, për të cilën ka mosmarrveshjet më të mëdha me Benjamin Netanyahu. Çfarë do të ndodhë? A do të kthehen forcat izraelite? Unë fola me egjiptianët, saudidët, jordanezët, emiratet. Përgjigjja e tyre është se nëse përfundon kështu, nuk mund të funksionoj. Do të ketë një zgjidhje me dy shtete, një kalim në një zgjidhje me dy shtete. Kjo është çështja për të cilën unë nuk pajtohem më shumë me Netanyahu. Në intervistën për Times, presidenti amerikan Joe Biden shton se Netanyahu është i gatshëm të bëjë gjithçka për të sjellë pengjet në shtëpi. Nga transkripti i intervistës, del edhe përgjigja e plotë pyetjes për mundësinë që kryeministri izraelit ta zgjasë luftën për arsye mbijetese politike. Nuk do të komentoj. Sigurisht që është e arsyeshme të arrijmë në këtë përfundim, përfundoi Biden. Zgjidhjen e konfliktit me dy shtete e ka mbështetur edhe presidenti francez Emmanuel Macron, i cili në një telefonat me kryeministrin e shtetit hebre Benjamin Netanyahu konfirmoi nevojën për ndaljen e luftimeve në Gaza, pasi kjo e fundit duhet të jetë pjesë integrale e shtetit të ardhshëm palestinez. Në bisedë telefonike, kreu i Elizei kërkoi gjithashtu Hamasit, përgjegjësia e cilit është dërmuese, të pranojë marrëveshjen e armpushimit të vënë tryez nga presidenti amerikan Joe Biden. Sa kaq, lufta në dy fronte për Izraelin po shfaqet në horizont. Numri 2 i Hezbollahut Naim Kasem tha se grupi libanez ka vendosur të mos zgjeroj fushën e operacioneve të ti, por është gati ta bëj këtë nëse detyrohet. Duke folur për Al Jazeera, Kasem tha se Hezbollahu është gati për betejë dhe nuk do të lejoj që Izraeli të arrijë ndonjë fitore. Shikoj të nderuar, ishte gjithçka për ditarin e orës 23, ju kujtoj për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @dyshenen.com. Bashkemi përfunduar këtu, natë mirë.